shikues, po flasim për situatën në Kosovë, sot, pas vendimeve të Kurtit, për eliminimin e dinarit dhe mbylljen e institucioneve paralele, akuzat e faktorit ndërkombëtar janë të forta. Për shembull, ambasadori amerikan në Prishtinë akuzoi qeverinë e Kosovës se po nxit tensione etnike në vend të cilat sipas tij po kufizojnë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në arenën ndërkombëtare për Kosovën. Në fakt, këtu doja të thosha, cili është risku? Doja ne duhet të shajmë planin më të gjerë. Serbia nuk është aleat i aleatëve tanë. Nuk trajtohet si i tillë. Rritje e forcave të armatosura të NATO-s në Kosovë janë kundër Serbisë. Pra, ne nuk duhet që ta thjeshtëzojmë situatën që merret me të mirë Serbia dhe e hakërbash në Kosovë. Nuk është kjo. Çështja është ku shohin partnerët ta ndërkombëtar se ekziston risku. Dhe ata shohin riskun në çfarëdo lloj provokimi të dukshëm i cili do të bënte që popullësia lokale serbe në Kosovë do të rrokte armët dhe do të përdore kjo si një justifikim më vonë për të kapur një vatër të dy në rajon. Në këtë pikë, ne nuk do të thotë që duhet të qëndrojmë duar lidhur. Dhe unë bie dakord me Dardan Molliçaj në një pikë që janë dhe disa strukturat të tjera paralele në Kosovë, kjo s'do thotë që s'duhet mbyllur. Strukturat paralele në Kosovë duhen mbyllur. Pse? Sepse ato nuk cënojnë në mënyrë të drejtë për drejtë jetën e përditshme të qytetarëve serbë në Kosovë. Ato nuk ofrojnë ato lloj shërbimesh të cilat ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në jetën e qytetarëve në Kosovë. Krejt ndryshe është vendosja e heqja e dinarit brenda ditës, apo një ndërhyrje që mund të bëjnë në çështjen e postës brenda ditës, apo një ndërhyrje pra të cilat ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në jetën e serbëve në Kosovë. Dhe në këtë pikë qeveria e Kosovës padyshim që duhet të jetë shumë e kujdesshme në mënyrë që të mos i japi pretekstin që është duke e pritur ose që më saktë jo është duke e pritur, po që perëndimi ka frikë se mund të pritet nga pala kundështare që është Rusia me Serbinë bashkë për të hapur një vatër të dy në rajon, sepse kjo është kundër interesit tonë kombëtar. Në këtë pikë pra duhet të bëjmë një ndarje një vitohol ndarje mes ndërhyrjes qoftë edhe të pa koordinuar. Nuk duhet që nuk jam i mendimit që ne duhet të presim për çdo veprim të saktuar, ne duhet të pyesim partnerët tanë ndërkombëtar, sepse partnerët tanë më mirë thonë rritë status quo-ja. Do të bëhen ndërhyrje, të cilat ndalojnë strukturat paralele, po pa dhën shijen, po e theksoj edhe një herë, kjo është shija, se këto janë në kuriz të jetës së përditshme serbëve lokal, sepse kjo do të mund të prodhonte provokime pastaj të cilat mund të vendosni një zinxhir lëvizjesh që do të ishte kundër interesit. Molliçaj, megjithatë vëre diçka